Shkollat, veçanërisht gjimnazet, janë vatrat më të reja të koronavirusit në Tiranë. Dhjetra teste të shpejta kryen çdo ditë nga epidemiologët në teren, të cilët kanë sinjale për nxënës të infektuar. Pas konfirmimit të pozitivitetit në disa shkolla, specialistët kanë rekomanduar mbylljen e përkohshme të klasave dhe kthimin e mësimit online. Në ato raste ku kanë rezultuar nxënës pozitiv, është mbyllur e gjithë klasa? Si procedohet? Sipas protokollit, është mbyllur vetëm ajo klasë ose është lejuar që të bëhet online. Ajo klasë që ka pasur më shumë raste COVID pozitiv. Gjimnazi Ismail Qemali dhe Petronini Luarasi në Tiranë janë detyruar të mbyllin disa klasa dhe të karantinojnë nxënësit për të frenuar përhapjen e infeksionit. Sipas epidemiologëve, këtë periudhë në çdo bashki të vendit ka klasa të mbyllura për shkak të infektimeve në nxënës. Pjesa më e madhe fëmijëve të infektuar rezultojnë asimptomatik, ndërsa numri mësuesve të prekur është shumë i ulët. Nxënësit e shkollave dhe të rinjtë pavaksinuar rezultojnë grup mosha më e prekur nga koronavirusi në këtë periudhë. Grup moshat më të prekura janë 35-40 vjeç, po dhe fëmijët mbi 12 vjeç. Shumica e rasteve që ne na rezultojnë pozitiv janë të pavaksinuar, dhe në këtë rast ju bëj thirrje për vaksinimin. Mbi 700 teste kryen çdo ditë në institucionet arsimore dhe vatrat familjare në kryeqytet, gjatë gjurmimit dhe hetimit epidemiologjik. Zonat më të nxehta të koronavirusit në Tiranë janë Ish-Bloku, zona e Astirit, Kamza, Lapraka, zonat pranë rrugës Minepeza dhe Jordan Misja.